يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمُعَةِ فَاسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاد عليه الصلاة والسلام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Falënderimet i takojnë Allahut dhe gjelal, dërgojmë salavatën bi pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam, familën, shokën, bi gjithë besimtarët ku dhe që janë. Edhe pse në Kosovë nuk ka ndonjë statistikë të veçantë për kategorien të cilën ne vetëm kemi filluar t'i kushtohemi pak rëndësi, ata janë pra fëmijët, adoleshentë, nuk ka ndonjë statistikë të veçantë për këtë kategori. Por ka disa institucione dhe OJQ paralele të cilët punojnë dhe na sjellin neve shpeshherë statistika të frikshme të cilat rezultojnë si pasoj pra e sjellëve dhe dukurive negative që mbjellën të kjo kategori. 4.000 fëmijë të intervistuar nga UNICEF-i del se 13.3% të tyre në këtë mosh, pra duke filluar nga mosha 12 vjeçare, në këtë mosh kanë pas kontakte e marrëdhënie intime në mes vetë. Në Kosovë, prej moshës 12 vjeçare fillon përdorimi i substancave narkotike, 20% të fëmijëve të shkollave të mesme përdorin substanca të ndryshme, pra narkotike ose thënë më drejt drogë. Dhe përdorimi i armëve shpeshherë të ftohta, pastaj dhuna në mes tyre, e që shpeshherë po rezulton edhe me fatalitet mes tyre, janë disa statistika të cilëve neve na shtyem si përgjegjës ndaj fëmijëve tanë spaku, ndaj gjithë fëmijëve të këtij vendi, të ngrihemi pra një alarm dhe të jemi më kujdesshëm, sepse ne kemi thonë se çdo shtëpi sot nuk shpëton pa pas një fëmijë adoleshent, qoftë vajzë apo djalë. Kjo është e pashmangshme. Pra ai është prezent në shtëpinë tonë, është prezent në rrugë, është prezent në shkollë, gjithka, katalypsh, ai është prezent. Dhe faji i tij nuk është pra adoleshent pse është, sepse është një fazë jetës që pa tjetër ai duhet të kaloja. Neve si përgjet, si prind, si krye familjar, si mësus, si gjithka pra përball adoleshentëve, duhet kemi njohuri se si komunikohemi me këta fëmijë, ose thënë më drejt, ka art komunikimi për cilën ne duhet të dim, se si ti kalojmë pra problemet që ata i sjellin çdo ditë në rrethin tonë. Sot me lejen Allahu do t'i përmendë disa arte të komunikimit që duhet të di çdo prind, i cili spaku nesër do ta ketë një adoleshent, pritet që fëmiu i tij të jetë, apo e ka për momentin, apo do të thotë të tjere të cilat përbalen me këtë kategori pra të adoleshentë. Pranimi adoleshentit nuk do të thëtë se ti e përkra atë në gabimet e ti. Pra ta pranësh adoleshentit botën e ti si që është ajë, kë nuk do të thëtë se ti po i pranën ose po i akumpirman do të thëtë po i përkra në gabimet që i sjerë. Tërheqje e vëmendje e gabimeve të ti nuk duhet të jenë do të thëtë në personalitetin e vetë, por duhën të thotë çdo herë të jenë të heqe e vrejtë në gabimin që e bën ajë. Pra nuk duhët të thotë se ti e gomar, ti e kafsh, ti nuk kuptan, çdo herë të sërmohër personaliteti ti, por duhët të heqe vërrejtje në gabimin të cilën ajë ka sjellë sot,
apo e sjell nesër, apo do ta sjell pas nesër. Të pranojmë se para tyre, si kujdestar dhe si prind, duhet shpeshherë që ne t'i pranojmë gabimet tona, të cilat i kemi bërë kur kemi qenë në moshën e tyre, dhe t'ja tërheqim vërejtjen se ne nuk dëshirojmë që edhe ju të bëni në ato gabime të cilat do të thotë neve që kemi bërë. Transparenca dhe jo përgjësia e gjërave ose këshillat e përgjithshme. Adoleshenti kërkon do të thotë që të jesh transparent, të jesh i drejtë për drejti, a ai nuk ka dëshirë dhe nuk don do të thotë shumë me nguvajs. Mi tregu vajz ligjërata e nuk e preferon, por duhet duhesh të jesh i drejtë për drejti, një arë i komunikimit. Adoleshenti është dhe heri gatshëm për përballet pra se ta pranoj fajin e ti, nëse ne dim, dhe thot artin e komunikimit, dim si ta sjellim, deri në atë pozicë që ai ta pranon se ka gabu në këtë rast. Të respektojmë gjërat personale të ti, si kurse telefoni, kompjuteri, dhomën personale të ti, sepse edhe prindi se prind, spaku nëse dyshon diçka në dhomën, pra fëmijët ti, se po pijet duhani, po përdorët diçka, kështu më rrath, është spaku menqëri e ti që të kërkën leje dhe thët, a ka mundësi të thët, ti edhe unë e pak në dhomën tonë. Dhe jo dhe thët, a pojtë shëvër azi prindi, edhe pse ti e pronari shtëpijës, edhe pse ti e i zotja asaj shtëpijës, mund të vishë kudush. Por është një art i komunikimit që të ndikoj dhe do të vije të thot me një moment që ai vije tur. Do thot ne nuk duhet kur me fëmijët tonë adoleshent të sillemi të thot sikur organi i hetuesisë apo policia kur në raste do thot intervenoj në arrestime, do thot pa paralajmërueshme. Adoleshenti është do thot mentalitet un. Gjithherë do thot e preferon fjalën un dhe mendon se vetëm ai ekziston këtë glob që quhet botë. Por ne këtë mentalitet duhet të jemi të tillë që ta shndrohemi në një personalitet familjar shoqëror, që duhet të jemi të thot gjithë bashku e jo fjala un e cila ekziston çdo herë, sepse po nuk e hekëm këtë kohë, ky do thot qysh do thot do të plaket edhe do të jetë me këtë mentalitet un dhe kur nuk të rëqaj pej përbal e palës tjetër. Qëto vënes të adoleshenti, të cilët është në personalitetin e ti, në gjenët e ti, për shembo, nësa e nuk është rritë me kohë, dhe thotë është ende i shkurë, është te për i prash, është te për i holë, zëri ti është te për i holë ende, dhe i kur e krahësën vetën me shokët e ti, dhe thotë e shë vetën së është mëjë. Si që duhet ne, si prendë, dhe si kujdestar, ndikomi të kjo pijë? Duhet të gjitha këto vënesa të cilat i shomi të këfëmijët e tonë, nuk duhet me lidhë në atë, po duhet me lidhë me fisin ose familjen tonë. Për shembull, nëse shumë i shkurë, i thomi, nuk ka dertë se familja jonë, zakonisht dhe thot, nuk rritët shpejt. Dhe ne rritëm dikur, kur i bomi, për shembull, 18 vjetë tani, e morëm i bobi, sepse kjo e shkarkon, prej një nga kesës dhe thot që përdu e ka pëse unë në këmërit, ose pëse unë te për i trash, ose te për i gohë. Vënimi dhe thot i kritikës të katoleshenti për ditën e nesme, shpesherës dhe thot si edhe rezultate. Dhe thot si kur ta kritikësh ditën e nesme të alesh, dhe thot, dhe të qetësohët gjendja, edhe dhe thot si edhe rezultate, dhe thot më të mira se sa, kur ti e kritikon me njëherë kur atë e ze në gabim ose përbalë taj me gabimin. Në vend se ne t'i përtasim dhe thot, të ngrisim zalim, të ushtom i dhunë nda i tyre, është më mirë që prindit dhe thot, kërkoj dhe të prejtë që aji kërkon falje. Sepse të ke fundit ne e presim e rezultatit, që aji me kërku dhe thot falje dhe me kuptu se këtë vejtë, këtë rrugë që ka përzirë, është dhe thot gabim. Jepin të thot vëmendje probleme dhe prekupimeve të ti, se prend të thot duesh, jesh pjesë e probleme dhe prekupimeve që a i vun nga një botë të veçantë në cilën po kalan. Mos kritika të thot e drejtë për drejtë para të tjere, kësh gabimisht, kur ne të thot e kritikomi, kur ne të thot ja përmenin gabime, qoftë dhe para vlatë dhe para motrës, apo antarëve tjere të familjes. Adoleshenti ka nevoj që ne t'i apim të thot kujdese, dukjes ti, pamjen, si vishë, të thët, edhe shpesh herë, mos t'ja imponomi këto gjëra. Por ne t'jemi qdo herë si këshillus dhe drejtus, të thët, cëla është ma e mirë, e kurse se, të thët, imponimin.
Mikpritja e shokëve të adoleshentit dhe njohja për së afërmi e bën të thotë që ai që të dihet krenar. Dhe kur mos tentomi të thotë që ne t'ja imponomi shoqërinë të thotë fëmijëve tonë. Pse unë rrim me filanin, nuk është kusht që edhe djali im të rrim me djalin e tij. Sepse secili njeri do thotë i ka specifikat e ka votën e vet, por çdo herë ta dim se me kanë, po rrim fëmijën tonë e më mirë është hapën dyrë të shtëpisë dhoma, të vinë ata fëmijë dhe t'i njohim ne për së afërmi, se sa do thotë t'i marrim larg syve tonë. Inkurajimi që qëndroj do thotë me shokë mirë dhe mos imponimi, kjo do thotë e bën atë që ai ndihet më mirë. Ti përmend do thotë se filani është do thotë djalë i mirë, po fol ke mirë, si atë që kështu më radh, ta inkurajojmë që ai të rrit më shumë me atë se sa të imponojmë do thotë shoqërinë. Tjetër është do thotë që ta shoqërohemi do thotë këtë kategori të fëmijëve tonë, ti shoqërohemi shpesh herë në takime familjare, në takime shoqërore që janë me rëndësi për ta kuptuar dhe për të pjekur ky çështë do thotë moshën në këtë moshë. Nxitja për të marrë do thotë në aktivitete do thotë ndryshme sikur sportive e kur do thotë imponimi do thotë larg asaj. Pastaj do thotë propozoj leximin e librave caktuar apo avancime personale, kjo e bën do thotë që ai të largohet prej problemeve, shpërblihet do thotë suksese të arritura. Kur ai arrin një sukses, çoft do thotë në shkollë apo jashtë shkollës, prindi do thotë edukatori duhet që ai ta shpërblejë. Vizita në shkollë do t'i tregosh do thotë shpesh herë anë të mira që i përmend kujdestari apo mësuesi i tij. Shumica gabimi më i madh i prindëve sot bëhet, do thotë kur ata nuk e dinë shkollën ku mëson fëmiu i tyre, nuk e dinë derën ka duhet me hyrë në shkollë, nuk e njohin kujdestarin, nuk e njohin mësuesin, nuk e njohin çfarë shoqëri kanë fëmijët e tyre. Pastaj kur po vihet do thotë deri në atë mos, deri në atë gjendje që fëmijët e tyre po devijojnë, pra po mushën burgjet, shtëpi do thotë institucionet e rehabilitimit me fëmijë të moshës së adoleshencës dhe kur vihet e kulmi, pra kur ai e ka shkel rrugën e keqe, shpesh herë ta prind ndoshta zgjohen pe gjumit, por atëherë po bëhet vonë dhe nuk po mundet të kthehet ajo e kaluar në të cilën ka kaluar do thotë fëmiu i tyre. Të do të thotë çdo herë të depërtosh zemrën e tij e jo kur në trurin e tij, mendin e tij, por duhet si prind do thotë të arrimi dashurinë. Dashurinë do thotë e fëmijën tonë dhe t'i adhurojmë dashurinë e kur do thotë imponimin. Dhe bëj pyetjet e drejtë për drejta, të cilat duhen pra përgjigjet me jo apo me po, por të jetë do thotë pyetje të qarta që ti don të arrish prej tij diçka. Jeto do thotë pak çaste me botën e tyre do të kuptosh le. Dërrua se besimtar Allahu dhul xhelal e sjell një tregim shumë bukur në Kur'an. E njihet tregimi i Jusufit alayhiselam. Një tregim i cili që nga fillimi deri në fund është i bashkëputur që tregon jetën e një pejgamberi. Vujtet e tij kur ai nxirret të thotë nga 11 vllazët e tij nga shtëpia, hedhet në bunar, pastaj shitet si rrot, pastaj hedhet në burg dhe dikur siç kanë përmendur dietar për 14 vite largohet të thotë nga sytë e babës së tij Jakubit alayhiselam. Me gjithë të të këqia që ja kanë cilë dhimë të fëmi që i ka pas Jakubi a.s. përveç Jusufit a.s. kanë thonë djetarë që këpë nga mberi Zotit kur një ditë nuk i ka thonë fëmive ti që rëkosh dera delin me shpijës. Edhe pësa ata për 14 vite, gjithë ditë ja kanë pru, dhe thot, e kanë pru gjendën dhe situatën, e kanë pru që Jakubi a.s. të thotë ikni për shpijës, delin, i qëni për shpijë, vetëm lenë më rahat. Por kjo kur nuk ka ekzistu, dhe thët, nuk ka ekzistu në gjuhën e këti pejgamberi. Andaj, çdo prind i cili është i menqër, prind i cili atë të mirën fëmiju të vetë, kur njëtë nuk duhet të ekzistoj kjo fjallë. Pa marë parasysh, nëse fëmiju jëtë e bën krimin matë madhë në këtë botë, që te logari që ka bo krim, ka bo vjedhje, ka përdora të gjanat të cilët i kur nuk i ke dëshiru, që familia ju kur nuk i ka pasë, po ja që fëmiju jëtë i ka bo. Për një arsye apo për tjetër, por tek prindi i cili është syçi ku nuk e ka fëmijës ti, do të thotë delja shtëpisë. Sepse ka dikush që e pret te dera shtëpisë dhe e merr, pastaj ti do të dëshirosh një ditë ta kthesh atë në shtëpi, por koha do të thotë ka kaluar dhe është bërë shumë vonë. E lutem Allahun do xhela që ti ruaj juve, ti ruaj fëmijët tuaj, ti bëj fëmijët e gjithë kësaj shoqërie ata për cilën bota do thotë lakmon tek ne. Ti bëj fëmijët tanë një shoqëri për cilën ne presim do të thotë nga brezat e ri,
të cilët do ta udhëheqin këtë vend, do ta drejtojnë dhe do ta çojnë më shumë përpara se sa sot po e drejtojnë të tjerë. E nëse Allahu do xhelal që na falë neve për gabimet eventuale që i bëmi, gabimet tuaja dhe gabimet të gjithë besimtarëve kudo që janë, lutni dhe ju Allahu do xhelal sepse ai dëgjon lutjet e juaja. Mm-hmm.